Dyshimi se në zgjedhjet e Korçës janë vjedhur votat ka përplasur majorancën dhe opozitën në konferencën e kryetarëve. Demokratët kanë kërkuar që në seancën plenare të sejmit të diskutohej vetëm për procesin zgjedhor në Korçë, kërkesë që sipas kreut të grupit demokrat Edi Paloka është rrëzuar nga përfaqësuesit e majorancës. Kërkuam që nesër seanca parlamentare të përqendrohej në një debat midis palëve lidhur me këtë ngjarje. Kjo u kundërshtua nga zoti Ruçi, pra nga Partia Socialiste. Sipas zotit Ruçi ishte një ngjarje që duhej të ndiqeshin rregullat e zakonshme, pra të bëhej një procedurë e zakonshme, sikur s'kishte ndodhur asgjë. Thuasen Korçë kishte lindur vetëm një viç me dy koka dhe asgjë më tepër. Por ministri për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi i tha se në konferencë nuk ka pasur asnjë kërkesë të tillë. Nuk është e vërtetë. Vendi ditës do të proceduohet sipas vendit ditës dhe nesër në seancë plenare. Demokratët paralajmëruan se shumë shpejt do të zyrtarizojnë kërkesën për të nisur hetimin parlamentar të zgjedhjeve të Korçës, ndërsa për majorancën qëndrimi mbetet i njëjtë me atë të dhënë nga Partia Socialiste e Korçës. Ne hetojmë fenomenin. Nëse prokuroria ka vendosur të hetojë dy çupa në Korçë, ne do të hetojmë fenomenin sepse nuk kemi të bëjmë pra me dy vajza që ndanin 20.000 lekësha në një zyrë diku në Korçë, po kemi të bëjmë, si që thashtë dhe në parë, me një fenomen të rëndë. Aksioni opozitës është spostuar mëtej në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku deputeti Ojerë të Bylykbashi dorëzoi kërkesën për anulim të zgjedhjeve në Korçë. Kërkuam KQZ-s, si organi kompetent, që mbi bazën e 160 dhe 161, të shpallë pavleshme zgjedhjet në të gjithë qytetin e Korçës, ti përsërisë ato, sepse asnjë zgjedhje nuk mund të jetë legjitime kur themeli i votës cënohet nëpërmjet një vepre penale masive, si ajo që konstatuan Korçë. Rama dhe Meta Bashk janë tashmë aq të bindur se asgjë nuk i ndalon në arrogancën e tyre sa mund të aplikojnë një skem të tillë kriminale kundër zgjedhësve. Pamjet filmike të cilat sipas demokratëve dëshmojnë se në Korçë Partia Socialiste ka vjedhur votat, faktojnë se e njëjta praktikë është ndjekur nga të majtët edhe në zgjedhjet e 23 qershorit.